Asnjëherë nuk ka ndodhur që një ishte emisar amerikan dhe gjatë kohës kur ishte në krye të detyrës dhe pasaj të kishte afërsi kaq të madhe me Serbinë. Në vazhdimësi ishte dërguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Richard Grenell, ka kritikuar kryeministin Albin Kurti së fundmi e kritikoi që sipas tij ka hedhur poshtë çdo ide që BE-ja ka paraqitur. Mlefi ndaj Kurtit arriti deri aty sa e quajti dhe fashist. Grenellit po I pengojnë edhe ata që e mbështesin Albinin me Gjermaninë që është në anën e gabuar të historisë. Nëse ka dikush që ka qenë në anën e historisë është pikërisht ai që ishte rreshtuar me Thaçin dhe Vučićin për të ndryshuar kufit e Ballkanit. Projekt ky prur ruso-serb, antaj për shërbimin e tij në Serbi pikërisht në ditën e shtetësisë së Serbisë 15-16 shkurt, Vučić deklaroi Richard Grenellin me urdhërin më të lartë që shefi I shtetit serb dekoron personalitete të ndryshme që nuk janë shefa të shteteve. Nuk është çudi sepse Richard Grenell I ka bërë Serbisë shërbime të mëdha në cilësinë e emisar special të presidentit amerikan, ai është ndërmjetësues krejt I njëanshëm. Është po ky person që gjatë kohës sa ishte ndërmjetësues u përpoq të ndante soptonte Kosovën. Mos vallë kjo pas ka qenë anën e dur të historisë, por jo inati Grenellit ka të bëjë me Albin Kurtin që nuk e bë pjesë e korrit të tij për të arritur qëllimet e tij si lobist serb. Pavarësisht kërcëllimave të tij, s'kan pesh fjalët e tij, veç sa japin dhe më shumë të drejtë Kurtit që kundërshtoi dikur Grenellin për të bërë pjesë të rreshës famkeqe për soptim të vendit.